Natyrisht që nuk do të vonohemi që ta trajtojmë edhe këtë çështje. Na duhet të bisedojmë edhe me opozitën për çështjen e presidentes apo presidentit të ardhshëm, por siç e kam thënë edhe mbrëmë në një emision në Radio Televizionin e Kosovës, paraprakisht do të ulem e të bisedoj me presidenten aktuale dhe më pastaj do t'i ndërmarrim edhe hapat e ardhshëm në mënyrë që të ecim përpara bashkë, sepse dihet që si për marrëveshjet ndërkombëtare, ashtu për zgjedhjen e presidentit, është e nevojshme që të qëndrojnë së paku 80 veta në sallë edhe nëse votojnë kundër dhe për këtë do të na duhet të bisedojmë, por ky nuk është as hapi i dytë, është hapi i tretë, paraprakisht certifikimi i rezultateve që do të na bëjë të qartë përbërjen e saktë të legjislaturës 10 të konstituuar në Kuvend. Ne urojmë e shpresojmë në janar të vitit 2026.